Tania e madhe do të vazhdoj të ambështes Kosovën. Këtë zotim e ka dhënë të ejtën në Prishtin, sekretari jashtëm i mbretërisë bashkuar David Cameron. Por krye diplomati britanik nuk la pa përmendur edhe luftën ndaj krimit dhe korrupsionit, për të cilën tha se janë të gatshëm të ndihmojnë Kosovën edhe në këtë betejë. Në një konferencë të përbashkët me homologun e tij kosovare Donika Gërvalla, Cameron theksoi se Britania Madhe po investon në paqen dhe stabilitetin e Ballkanit Perëndimor përmes trupave të saj në kuadër të misionit të NATO-s në Kosovë Kforit. Ne kemi foljer për sigurin, kemi foljer për ekonomin tuaj e cila po tërgan rritjet e mirë këtë vetë dhe ne duam të bëjmë shumë për të ndihmuar ekonomikisht, për të ndihmuar të sigroni punë dhe mjete jetese për njerëzit tuaj. Ne kemi foljer për luftën tuaj kundër korrupsionit dhe për atë që po bëni për të vendosur sundimin e ligjit dhe për të ndërtuar një qeverisë të mirë këtu në Kosovë. Ndërkohë, ministrja punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla ka thënë se Bashkimi Evropian duhet ta ketë një çasje të rende i Ballkanit Perëndimor. Mbretëria e Bashkuar për Kosovën është një partner i veçantë strategjik si në marrëdhëniet tona bilaterale, ashtu edhe multilaterale. Në këtë kontekst, e falenderova Lordin Cameron për mbështetjen e vazhdueshme në procesin e antarësimit në Këshillin e Evropës. Mbretëria e Bashkuar për Kosovën është partner tejet i rëndësishëm brenda NATO-s, pra aty ku Kosova e shef veten pjesë të synimeve strategjike dhe përcaktimeve parimore të kësaj organizate. Gjatë së ejtës, Cameron është pritur edhe nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, e cila potencoi rëndësinë e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Po ashtu Osmani ka folur edhe rreth sulmit në Banjsk dhe kërcënimeve të Serbisë. Në takim u diskutua edhe për situatën e sigurisë në rajon dhe më gjerë. Me çrast, presidentja Osmani e informoi sekretarin Cameron për përpjekjet e vazhdueshme destabilizuese të Serbisë. Përfshir aktin e agresionit dhe aktin terrorist kundër Republikës së Kosovës me 24 shtator. Në këtë drejtim, presidentja foli edhe për grupe terroriste, të mbështetura nga Beogradi, të cilat vazhdojnë të krijojnë frikë dhe intimidim brenda komunitetit serb. Ministri i jashtëm i Britanisë së Madhe David Cameron erdhi në Kosovë të mërkurën në mbrëmje ku edhe zhvilloi një takim me kryeministrin Albin Kurti. Në takim sipas zyrës së kryeministrit, kryediplomati britanik ka thënë se është këtu për të përforcuar faktin që ata mbështesin Kosovën dhe duan të ndihmojnë në rrafshin e sigurisë, atë të zhvillimit ekonomik të qeverisjes dhe në të gjitha çështjet me të cilat përballet Kosova.